Shkolla e Mesme Teknike në Gostivar, sot me një program të begat kulturor-artistik, ka shënuar festën e madhe të 28 nëntorit, ditën e flamurit dhe pavarësinë e shtetit shqiptar. Në skenën e dekoruar me ngjyrat e flamurit dhe elementet të trashëgimisë kulturore shqiptare, performuan nxënësit e kësaj shkolle, me recitale, këngë e valle, që jashtuan hijeshin kremtimit të kësaj date të veçantë për popullin. Kur era luan me ty, më duket sikur dëgjoj këngët e burrave të maleve, që këndoni vradheu me pushkën në dorë dhe zemrën në zjarr. Më duket sikur dëgjoj zërin e nënës që pres të birin nga lufta. Jam shqiptare, e bi shqiptari, e ato fjallon s'muti bari, s'keme paju t'u dal në der. Ku është kënga? Po, çiftelia? Ku është lahuta si ka tradit malësia? Ku është nder i kastriotit? Ku është besa para Zotit? Pse nuk lind më tjerë për ne? Pse nuk lind një Skënderber? Pse nuk vjen tek ne liria? Pse nuk qohet luftë burnia? Drejtori i Shkollës së Mesme Teknike Besir Saliu tha se me këto organizime synohet që të krijohet një traditë e mirë e shënimit të ditëve që kanë ndryshuar rrjedhat e historisë dhe uroi që brezat e ardhshëm të vazhdojnë me krenari të festojnë këto ditë që ngërthejnë në vete fitore të mëdhaja historike për kombin. Kjo është shekulli jonë, shekulli i brezave të ardhshëm, shekulli i perspektivës, shekulli i çështjeve dhe vlerave kombëtare. Besoj dhe shpresoj se edhe brezat e ardhshëm do t'i festojnë festet e tilla, do t'i ndjejnë me emocione dhe krenari festat kombëtare. Janë festa amanet, janë festet të cilët dikush për këto festa ka dhënë kontributin e vet të pakontestueshëm historik ndaj secila gjenerat në mënyrë sistematike dhe permanente duhet t'i festojnë festat kombëtare, se janë festa madhështore dhe festet e shpirtit dhe fitorat e mëdha historike të kombit tonë. Edhe profesoresha Zymbile Ali tha se nxënësit ishin përgatitur shumë për këtë ditë, sidomos në pjesën e trashëgimisë kulturore, si mbartëse të kujtesës historike dhe identitetit kombëtar shqiptar ndër breza. Në shkollën tonë kemi përgatitur, domethënë, një program shumë të begatshëm, të përgatitur nga nxënësit tonë me pjesë historike, domethënë me punime siç shihni vetë nga duart e nxënësve. Dhe rolin kryesor domethënë e kanë luajtur nxënësit, kanë dhënë punën me shumë kreativitet dhe faktikisht kjo është një punë që duhet të përcillet edhe brez pas brezi, gjenerat pas gjenerate, duke dhënë edhe duke u njohur me trashëgimin tonë kulturore. Kujtojmë se festat kombëtare, si kjo e 28 nëntorit, janë një udhtim në kohë për të kujtuar dhe nderuar personalitete shumë të rëndësishme, të cilët kanë bërçmos që ne sot të gëzojmë gjuhën, flamurin, shtetin dhe identitetin e pacënuar.